si kokë fative. Do ju japin çik ajër në kokë zoti juve, mos kini merak. Inshallah do zoti t'i japi pak ajër kokave të juve. Çik ajër në kokë do merrni nga zoti juve, don't worry. Mos e vrit trunin do shti të shkosh lart më lart. Po e vras trurin, unë, po bo pak të na tentoni të bëni gangstera, mos na tentoni të bëni gangstera e pastaj nisni gjuajtësat e gjuajtësat më spionojnë e të provojnë më japin 9 vjet burg për vetëmbrojtje. S'ka gangstera sot të kush, jo. Gangstera nuk dalim qarkullim. Cilo No, nuk e di çfarë është gangster. Për mendimin tim gangsteri është ai që kujdeset për maman, për shtëpinë. Ai që është djalë për shtëpi është gangster për mua. Oh. The father. The father ki bo mungesë s'ke ardhë fare të live im. Si? E kam me komente. Giovanna... Fare s'ke ardhë të live, ta marrësh men. Ke ardhë të shoqja jote. Nuk i dihet të shtëpi si dihet asnjërit, bro. Nuk i dihet asnjërit plat. E se cili është i vërtetë. Po lodh me çe këtu. Ka i ka moderator më jesh pak të komentet direkt tash me sekonda. Enigma. Ecim grupi pak me like dhe share. Ecim pak like share grupi. Dhe flasë që qik lojë se kuq. Mora, more vezha, që ka ndodhë Enigma? Ej, do ma plotësoni që këtë galerinë sonde. Aman ma plotësoni që galerinë sonde, se jam një pikë vogla, dy fishekzjarre duhen. Dy okiali da DJ, më falë që kënë ka. E kanë vra marrë. Kanë vra grupi edhe i Lula. Enigma. Marin. Qa thonë njërë, shkoni fix. Po të jo, që jo. Ke pas e mbro, Guq? Si? Ke pas e mbro, ke reper pas e mbro, që thojnë? I don't know, unë jam me një telefon që s'punon as ekrani. Pse rrej njërë dresh? Ka gjatë jo që jo. Po Greca qa kishte që shau Noizin? Ku dëgjon, o burrë ashtu thoj. Pa i pas ka qenë budalla komplet. Pse? Ha? Gongu. Pse? Do dru, për zotin dashka drurë. Po pse mashtroni se s'kan hedh gja? Pse i njell një vdekje në djalit huaj? Pse shau Noizin Grenca? Se gjoja të bë reklam kazinosa, ku dëgjon që nga tre. Po edhe? A i bën reklam Po, së te buse vlajtë, ka si një po Këto, o ku që kanë inat, to që nuk arrin gjë për jetën e vet, kanë inat shajnë tjetrin, e kupton të Po shiti? bëjnë reklama për suvllaqe si fa asgjë asnjëri, qa halli ka? Nuk e di se qa ka, do mu rrafi hera i greca, po s'ka kush e rraf, do ta rrafi di, do. Po a më fusin burg mua të organizoj një ndeshje të arranje? Do e rrafësh? Kështu, për event sporti. Me pozitivitet. Po, nuk fut kush në burg se të nxjerrën. Aha. Po si për të të fuskan në burg për i trafme? Qysh? Për një cigare po japin 4 vjet në Shqipëri. Po jo, se paguajmë 500 euro dhe bëjmë gjë sikur s'ka ndodhur Po, për një cigare po japin 4 vjet burg në Shqipëri. Po për traf më s'bëjnë gjë. Për një cigare po japin 4 vjet burg. A, është e di unë për cigare. Po është ndryshe hashishe, është ndryshe me traf. Është më keq e ramja se sa hashishi. O e vogla nise, o dashuri, jam ti po, o zemër, se ndora shumë komente, se kisha mene. O, Mos mendoni se është cigare Slims, mos mendoni se po nxjerr cigare kështu. Është Slims. Di me los kasino? Jo, e kam provu. Po s'di Kur është natë e hapjes? Po ku di gjallë më? Po kur hapet kasino? Po nuk e di se nuk se kam pa gjallë. Ti që e kështë të thana ditë, unë isha të e në qukot hajtë. Anybody? Pse deshe më shku? Why not? Pse jo? Me i shku pak çunat e Londrës andi. Se a thu shkojnë, a? Po është natë që të hapet, no? Po. Kush di ta njëri mund të shkojë atë natë? I çmend por e dashuroj, hupi çakmaku. O enigma e kem në të rënë. Që të merë dhe pa bëftu. Kështu se pris. Katër lojra më ke marrë deri tani, that's a joke. ti, Normal hajde nuk se është pa- mbrapë, mbrapë, po ta ktheva unë direkt, dorë për dorë. S'po i flet loje, si po liqik loje. Nesër hapet kasino. Do vesh? Te po i bër reklam të shi ti? Kanë dhënë në i lek ato që po bër reklam ti? Kam qef të pi Coca-Cola, është ambienti i sigurt. Ku ka vend më sigurt se në kasino? Armë nuk fusin dot. Fika nuk fut dot brenda asnjëri. E kush tha aty që s'fus këtë do të armë ti në kazino? Unë ishe do me të vra, fut armë, fut edhe kallash. No, E jo në vran kasino. në Strina, si... Kasino është vendi më i sigurt. E, me mik, Ka vend Brian. vlum. Ore, nuk ka ma besë kërkun, o, Guq. Ku do futesh tashi? Po unë vetëm duhet iki të pi një Coca-Cola ku ndihem sigurt, kem ambient. Po, po, ik, ku dush, mos i bërë reklam, se s'na kanë pagujt. Po unë s'përmenda emra e vende. Po të shi dallohet, se ti e përmende pak ma para. Ui, prit pak. A është i njëjti vend ku vajta unë që aksidentalisht theva jacuzzi? E ra ujë? Nuk di gja unë, me ke ishin jacuzzi. Për zo, ah, që ka njerëz të tanë. Vajta në jacuzzi Giovanna, s'kisha qenë ndonjëherë në jetën time në jacuzzi në balkon. U thy jacuzzi Giovanna, fsh, tërë ujë brenda në kasino, dolën ata kasinos me nerva. Po shyqyr zoti ishin çunat mirë. Ashtu, ë? Aty Me ke mendova ishe do atje, ti, me ke ishe? Ai Giovanna, mendova se do haja një 5000 euro gjop aty vetëm për dëmin. Thash, you know Me what, sa i li kisha nga, gati, bana, doli tabelën. i kisha gati 5000 euro, po ishin shumë njerëz të mirë, vetëm 50 euro fan. Sa mirë? Nuk e di qa pata, vetëm sa preka kem tek jacuzzi, vum, shpërtheu. Ka pas emocione në jacuzzi kur ke hypi. Për zotin, kisha shumë emocione. Ecim grupi pak vesh me like, like edhe share, është loja 4 që Jam i përram. bukur aty. Manchester, prau. S'kam parë më vend therapeutic se te Marina Bay. Më vend therapeutic. E di qa do me thënë therapeutic? Nuk e di, do ma shpjegosh një çik? Therapeutic, do me thënë është ambient që qetëson shpirtin, në. Zore, sto. Tani, unë dhe nesër do nisem për Fier, se kam një çik punë. Do pimi kafe bashkë? No. Pse? Sa i keq i bërë, ti dje the po, sot thoke jo? Që mi do pimi kafe bashkë, derisa të mbin të ardhme, duhet punojmë për të ardhmen. Pastaj pim sa Ta kafe nxjerr unë duhet. kafe dhe me të vetë trunin. No, I'm good, man. Ti po deshe që ras një kafe, të them një vend veshe, e ke kafen falas. Po që du, unë thash me pi kafe me ty, me të respektu. Okej, do pim. Po si dush, nëse dush, unë për ty e kam. Me të kalu edhe çik koha. Do t'i marrë çunat në telefon sy tat. Yeah. Nice, Tash me unë edhe të po.